Gjergj Bojaxhi, mirë mbrëma, mirë se ke ardhur. Ti nuk ke problem me peshën, s'ke lënë mal të Shqipërisë edhe të botës. Pa ngjitur, si e mban veten? Po e para një herë, edhe un kam probleme me peshën si gjithë tjerët, se dikush e ka 10, dikush e ka 1, po normal, si çdo njëri tjetër. Po. Mendoj që është një kombinim edhe aktiviteti fizik që ka njeriu, padyshim që kur fut një lloj rutine sportive, qoftë edhe atletë, shumë mirë, por un mendoj që edhe gjërat përditshme, për shembull të ngjitesh shkallët e pallatit, mos marrësh ascensorin. Domthonë, mendoj që edhe rutina e përditshme, gjëra shumë të thjeshta që njeriu mund të bëjë gjatë ditës, të ndihmojnë që pastaj të kesh mundësi edhe po hunger pak më shumë. Kjo pastaj hyn edhe tek tipat që kanë bullnetin, ka tipa sportive që e bëjnë dhe vetë, s'ka nevojë për ato. Po unë mendoj që gjithmonë kombinim edhe aktivitet fizik edhe ushqimit. Kam përshtypjen ushqimi, po do ta diskutojmë më mbrapa, se sa do të bësh aktivitet fizik kur s'mban dot gojën, e ke brenda pjesën. Ta kam vetëm një gjë të vogël, me që ja premtova Alesjes. Vazhdon ta bësh atë bukën vet? Gjithmonë, kam 20 vjet që e bëj. Është e pa, është, mund t'ia tregosh pak si bën, e bën vetë grumin dhe bukën. Dhe të siguroj që s'ke për të gjetë në asnjë furrë në Tiranë bukë si ajo. Pa maja, pa maja e të frymt ose pa maja. Si, po, e vërteta është që nuk ka bukë pa maja. Çështja është maja natyrale që e ka vetë ambienti ose maja komerciale që e merr pluhur dhe hedh. Ato që thonë që janë bukë pa maja po gënjen. Është gjithja më e mirë për të marrë miell, po të dha tani se duhet ta kesh mik dhe për të gatuar bukën. Biles, një herë që desha ta gatuaja si Gjergj, deshëm në shtëpi domethënë se unë isha thjesht ndihmës. Po. Asistoja me shikim. Dhe në atë moment që morën pjesë, e pashi ishte e pamundur. Sa herë e kthen atë bukën? Një herë e kthen. Një herë e kthen. Ku mësove, Gjergj? Ku mësove? Është diçka që ka lind komplet natyrshëm në Amerikë, shqiptarët kur shkojnë, sidomos në fillim, kur ka qenë më theksuar se tani. Po. Edhe në Amerikë mund të gjesh bukë mirë, po kuptohet. Po janë dyqanet ballkanike, greke që mund të gjesh. Po kur kemi shkuar në 92-shën në Amerikë mund të lodhesh sa doje, nuk kishe bukë. Dhe neve që vinim nga Shqipëria, që po mos haje buka e bardhë dhe e shpifur po. Si sfungjer, po. Ne që vinim nga Shqipëria, që mos haje buk, ishte që ti ishe i ngopur. Unë ishte e pamundur. Kështu që nga halli filluam, blenim miellin, blem makineri dhe bënim bukën vetë, se është çesharake. Çuash në Amerikë dhe të bësh bukën vetë nga Shqipëria. Dhe ne nuk them nuk do ham, do ham buk, themi, e kemi është shumë psikologjisht më fuqishëm. Gradualisht ja merr dorë. Po miellin ku e gjeti? Po a ka atje, se në Amerika këtë gjë të ofron çdo gjë që mund ta blesh në mënyrë artizanale, për qejf, si hobist. Po, futesh në internet e blen ta sjell me postë shumë praktike çdo gjë. Internet tani se kur ke shkuar ti në Amerikë, as interneti s'ka dëgjuar. Po, dëshirë për një diçka. Dhe gradualisht pastaj mas kësaj faze që duhej nga halli që ta bënim. Po, un fillova u futa, mësova si bëhen bukët artizanale, si bëhet majaja natyrale. Edhe e kam pas hobi 20 vjet. Tani edhe miellin e bën vet? Po, kam një mullit vogël, mund të shkuash në internet, blen. Dhe për 200-300 dollar mund të blesh një mulli shumë më së mjaftueshëm për konsumin e një shtëpie. Pra dhe grurin e bluan aty në moment e po grurin ku e ble? Po grurin mund kam fshatar që i njoh fermer. Ja. Që i njoh. Ja, ndërtuar zinxhirin e kanë. Jo, nuk do të shkruaj, nuk është e gjitha. Shiko, unë kam ndërtuar zinxhirin dhe është në form hobi, në form mënyrë jetese. Jo, patjetër, patjetër, ai është e pasion, se nuk e bën për. Se unë këtë doja të pyesja, po mielli, se ka hilet e mielli kur mbure, po ti e paske ndërtuar. Jo, jo, është zinxhiri i gjithë. Unë di edhe varietetet e grurit, bile nuk është çudi që edhe majane bën vet. Edhe majane bën vet? Po majane kam të zënë, majane është si fëmijë. Shiko, majane është si fëmijë, ti ushqen nga pak për ditë ose një 2-3 ditë dhe e mban. Është si me pasin gjë në shtëpi, si.